Dhe për të folur më tepër rreth të zhvillimeve të fundit të brënda partijisë demokratike, sot kemi në studio gazetarin Ermal Peqin. Ermal, përshëndetim mirë se erda. Përshëndetim mirë se erda. Atere, Komision një rrithë me limit bëri me dje se kandidatët që duan të aspirojnë për kreun e partijës demokratike, duhet të zyrtarizojnë e mërën e tyre brënda datës 7 maj. Sot jemi në datën 4 maj dhe i vetmi kandidat në garë për kreun e kësaj partije është Zotis Ali Berisha. Si komendoni këta? So, ka një të vërtin të rras, përsa ko Sali Berisha dhe do tjetë në partin demokratike, unë nuk mendoj që mund të ketë gardhe, nuk mund të mendoj që mund njëri të ketë njeri i cili mund të mundi Sali liberishtën. Për vetë arsyet të trijet viteve që a i ka qenë aty konsistent dhe për vetë arsyet që a i ka qenë njeri u mëj fuqishën partin demokratike. Duke qenë se në atë parti, Uh, historia është lidhur me këtë individ, është e pa mundur që një njeri ta konkuroj sa liberishën qovë dhe me një platformë politike, sepse për vetë arsyës si influencës që ka sa liberishën në partijin demokratike, është e pa mundur dhe, dhe vetë mekanizmat që janë kryuar nuk tuket sepse je mundësi në një garet vërtet. Por unë këtu do doja të ndaloja pak të pjesa e influencës dhe më kujtojt një nga themiltar të shtetit Amerikan, George Washington, i cili thoshte, influenza nuk ka lidhje me qeverisin. Përshkak se, qëto gjë që individet saktua për arsue borgji, për arsue frike, apo për arsue dhe pasurie, në asë moment, këto tre element nuk kanë të bëjnë lidhje me qeverisin. Sot partia demokratike është në momentin që kërkon të qeveriset, nuk është më në momentin që kërkon të të shikoj influencat e të shto njeriut, po kërkon të preke dhe të qeveriset për të qeverisur nesë shtetin, që fëse sot partia demokratike nuk është e mund, nuk ka të mundur të qeveriset brënda saj se një organizat dhe të ketë meritokratësi, atere imaginoj sa saj pa përgatiru do tjetë për një të ardhme për të qeverisur zjedet. Dhe për më shumë që i gjithë ngërë që i kësaj situate ka ardhur si pasoj e një saksionit të ambasadës Amerikanë, shtetëve të bashkuarë Amerikanë, e cila është me non grata. Dhe kjo është akoma dhe një gjyli e rëndë në këmbët e partizë demokratike, cilën Sali Berisha aktualisht dhe kjo djetë botërisht tani dhe nuk kamë nevoj, dojë njësoj me partin. Dhe vetëm koha dojë të regojë se si kjo vendim apo kjo lëvizje që po merë Sali Berisha do t'japi drejta për dojët një lëvizje e gabuar. Për mendimin tim, kjo është një lëvizje pa rrugë sepse fundi dihet Partia Demokratike dita ditës po kalohet në fragmente dhe po duket që dhe në opinionin publik kjo lëvizje nuk po përqafohet. Dhe kjo është arsye që unë mendoj që ë për sa kohë vetë sa liberisha të jetë në partinë demokratike dhe për sa kohë ai do jetë aty, mendoj që nuk mund të ketë gardë dhe mendoj që nuk mund të ketë njëri ta rivalizoj për vetë historikun e ti në atë parti. Që me se soli si rezultat ku vendi thirur nga grupi rrithëm e limit? A soli atë bashkimin e partijës demokratike për të cilën fletë dhe ishkër ministri, Berisha? Sot aktualisht partijë demokratike është në një gjendje apo në një situatë shumë të keqe. Dhe e fragmentarizuar në disa pjesë dhe akoma nuk djetë se cilët pjesë janë, djetë që është një pjesë, një lopë që përfajsojnë nga Basha apo Alibej, është një grupimi eshur dhe është dhe grupimi i Zotit Berisha. Por para se të kaloj në këtë pjesë, në do, do doja të prekja pak një liber i cili James Robinson e ka, ka shkruar dhe pse dështojnë kombet. Dhe aty analizon dhe thotë përgjigja është shumë e thjeshtë. Kombe dështojnë për të vetëm në arsye sepse janë klasat politike të cilat mund të jenë penguese të zhvillimit të vendit ose mund të mund të jenë zhvillimore. Pra, klasat politike në disa raste mund të jenë konstruktive apo destruktive. Pra gjithçka në në shoqërinë ton lidhet nga politika dhe duke qenë se lidhet nga politika dhe klasa dhe dhe partitë kanë një rëndësi fundamentale për shoqërinë dhe në qëpëse kalon të anit e kuvendit 30-30, ajo ishte një amalgami disë të rezdet vjetës, disë uh, emocionit dhe pragmatizmit, dhe disë uh, korupcionit dhe nëshmëris. Mua realisht uh, kuvendit 30-30 nuk më thotë azirë përvecë se thelon darjen e partijis demokratike dhe shikoj aty element, sepse nuk të mere me emër, po pjesën po parimore, shikoj aty elementët cilët kanë shkaktuar rrumbje 2013-ër dhe politika është mision, nuk është që ti të rishë të rjetën aty edhe në basi përjeton humbje bas humbje. Rikthimi për shëmbull, po të marë rikëthimi në Josefina Atopalit, nuk më thot asja. Në 2013 në Josefina Atopalit ka humbu Shkodrën. Të humbu Shkodrën për demokratët të shumera në është njësoj sojë si kur pësaja partia socialiste të humbi fjerin është e pa besushme, po vetë Shkodra ka kaluar me 5 deputet dhe që nga 2013 a deri më sot, partia demokratike në Shkodër nuk, po, nuk po ngre, nuk po ngre kokë. Dhe këto janë pasojat të lënë në të sepse nuk do të një veprim do të sot për nesër. Êshtë një veprimi cili në politik, veprime do të në plan në afat gjate. Apo rikëthimi Arben Imamit, apo rikëthimi dhe disa ish ministrave, apo ish figura që deri di e kam punuar kundur partiz demokratike, dhe mua këto rikëthime nuk më thona zje politikisht. Në qofë se do prekim një pjesë tjetër që u mendoj sepse dhe duke të gjuar, dhe duke të gjuar ku vendin aty kishte disa në disa thirjet cilat ishin dhe shqetsuse për zhvillimin e vendit, ku shprej mish ata për mëni sovranitetin. Realisht, unë nuk mendoj që Shqipria është në një vend kaj sovran dhe kur sidomos kur ndërthurin interesat me shtetet e bashkuarat Amerikës, cilat historikisht neve në kanë dimuar, që fse unë po, po e rikëthej pak historinë dhe për të si tanë dhe për të të gjuar dhe pak për të qartësuar më shumë, që, që në momentin që një mjenë në qine shtatë kër i Zot Noli i ka dërguar letër për mos lejimin e të soptimi trojeve shqiptare, presidentit Wilson, po dhe më para mitat frashi kër i dërgoj për sëri një memorandum presidentit Wilson, kemi ajë shumë borgjë nda e këti të shtetit, në shtetet e bashkuar Amerikës, që mos lejimin e të soptimi trojve nga sh... në fuqit europianit asaj kohë, më pas me rëzimin e komunizmit, më pas me të shlirimin e Kosovës, si ne kemi vetëm falë shteteve të bashkuar atë Amerikës, dhe sot këthejemi në një moment që unë dy individ të caktuar që thonë sovranitet. Unë nuk e kuptoj do të sovranitetin, në momentin kër ne shikojmë që dhe bosh mëshatarë ta në Athina, bosh mëshatarë ta në zirin vetë me mundësi për ti ikur. Unë nuk shikoj sovranitet kër ti nuk i ke ofruar një vëndit ekonomi më të mirë, vënd e pune, apo dhe një, një projekcion se si këta të rinë të rinë në këtë vënd. Dhe në gjoj ditë pas ditë e sovranitet, që sovraniteti kanë kryuar, kër nuk kanë kryuar një ekonomi më të mirë për vëndin tonë dhe në momentin e parë kur ti nuk e punuar për vendin tënd, nuk mund të flasësh më për sovranitet, sepse vetëm e ke dëmtuar vënd, këtë vend, ke detyruar rinin, motorin e zhvillimit kësaj shoqërie të largohet dhe këtu po ngelin një pjesë e madhe e shoqërisë dhe si pasoj e kësaj politike nga të dyja palët, si pasoj e kësaj politike i vetë me i gje që pëngelë në Shqipëria të linea është sistemi të i trashgushëm i varfërisë kjo është ajo që pëndodhë në Shqipëri dhe kur unë digjoj këto termat sovranitet apo thirjet nacionaliste më le një shqie të hidur sepse asë do më thënë 30 vite nuk është e shikoj që është punuar mirë për vëndin tonë duke parë dhe projekte që fillin që ka hasur. Dhe në qëpëse do, do doja të, të ndaloja pak të pjesa e kuvendit. Kuvendit ka një problem thelbësor, dhe thina. Ka një problem thelbësor sepse në qëfë do të ndajmë midis botës materiali dhe botës botës morale. Materialisht, a i kovinë, sëpse në qëfë ne shikojmë që ligji i botës materiali është e ku dhe ligji i botës morale është barazia, kjo është antikapi kryesor dhe problemi kryesor i ati kuventi, sepse materialisht ata janë shumë të fuqishëm, përshkak se kanë pasur pushtet, kanë bizotruar në këtë në këtë jetë politike prej vitesh dhe moralisht ata janë shumë të dobët. Moralisht janë shumë të dobët sepse janë të rashkues politikë, sepse janë shkaktarët kryesor të kësaj gjenës ku është partia demokratike dhe një pjesë e tyre janë të janë shkaktarët kryesor të umbjes partijës demokratike. Dhe duke qenë moralisht, nuk ofrojnë do të një ofertë ofert më të mirë publike me moral dhe ide për qytetarët e Shqipëris, atere këtu është dhe problemi dhe handikapi kryesor i tyre. Sepse në qofë se partia demokratike do kishtë e një ofertë më të mirë, morale dhe politike, dhe, dhe me ide zhvillimore, unë jam i bindur që Edi Rama nuk do ishte asë edhe një ditë sot në pushtet, përshkak se moralisht dhe qeveria Edi Ramës është rëzuar, sepse ka tre persona e cilit ka nëngrada, ka dy personat cilët janë pasekura për afera korruptive dhe moralisht një qeveri që ka këta tre individ të cilët kanë dhe një ndimes shumë të madhe në 25 pril, mos të arrojmë. duke qënë se moralisht e dira është i rëzuar, atere vetëm një ofertë morale, politike dhe vetë morali dhe politike, po dhe me ide fillimore, un do të besoj që Partia Demokratike mund të vinde në pushtet, sepse në këtë moment unë prisja që nga Partia Demokratike të kishte protesta për të shpallur protestat për individët e shpallur nga Partia Socialiste që janë shpallur nga masada amerikane në Uganda, por Partia Demokratike në këtë moment që duhet të mbusë të mbushte sheshjet ajo zjedhë të rinë atë bunkerin e vetë dhe të meret me luftën e brendshme për të marë partin demokratike dhe jo për të parë së të dritë qeverisjes. Qartë. Mirë, Ermal, në falenderoj që ishë sot në në. Falim dhe